Po lullit si gjedhe i rol të vogël aty sa me këputi lullë me atë qudit. Por jetë vërtetë se një rol tjetër në këtë film ja kam propozuar dhe doktor Berishës. Pa. Por ai më refuzoi me shumë sukses. Me shumë kortezi, më falenderoj për ftesën, duke më uruar shumë suksese. Po kur shkon Rama, antropojt, lujnë antropojt, që pun ka Berisha, Berisha. Do ishte një kombinim shumë i bukur të dyve, sepse edhe skenari ishte i zhvilluar në mënyrë të atil që të dy vini natyrshëm. Kujta dhe rolin e Berishës? E zhdukëm si personazh. E vrap. Nuk do e shpiknim, do ishte gjaja i Ariolës, i personazh i Valbonës në film, personazh tropojan, por mbetëm vetëm me Dajën tim, që është Edi Rama. Okej, thashë Edi Rama është Daja. Daja jot, okej. Pashën do ta mendosh, të lutëm se më vjen gjynasja para si njeri. Unë nuk bëj filma se do i kisha marrë vetë. Të lutëm, e di si rria i? Jo. Nuk do ta marr sepse i kam thënë disa herë të vi ke xingu dhe nuk më erdhi. Kështu që nuk besoj që do pranoj. Koka bën, koka pëson zoti bash. Na ka ardhur, do ju vim. S'ka keni ardhur, s'ju vim.